Si në kryetarit të Komisionit Mbrojtjes Civile Qafë Durrës, nisur nga përvoja e drejtanishme në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes, u thirr kjo mbledhje rradhës e komisionit me qëllim diskutimi mbi masat e marra nga strukturat përgjegjëse për përballimin e emergjencave që mund të shkaktohen si pasojë e rreshtjeve gjatë sezonit vjeshtimor. Nga ana e institucionit prefektit është hartuar dhe përcjell struktura përgjegjëse, plani i masave dhe plani i veprimit. Vëmendje kryesore e institucionit prefektit ka qenë evidentimi dhe ndjekja e masave parandaluese për emergjencë civile për të tre njësitë e qeverisë vendore. Gjatë këtij viti, krahasuar me vitin 2023, ka një shtim të gjatësisë së kanaleve të pasura, deri në 22.500 metra linar më shumë konkretisht. Gjatësia e kanaleve në administrimin të bashkive të pasura në nivel qarku është rreth 45.717 metra linar. Shumë shpejt do të vijnë në funksion pombat e reja në hidrovorin e Portokomanos në administrimin të bashkisë Durrës, duke të fishuar kapacitetin nga gjë e cila ndikon drejt në ulje në risku nga përmbytjet në ato zona ku janë konstatuar problematika të ndryshme. Gjatë periudhës së nxehtë, në fokus të vëmendjes së të gjithë strukturave personale kanë qenë zjarret. Kemi 142 zjarre, raste zjarri nga muaj qershor deri në muajin shtator. Problematika e para është mungesa në kapacitete MZSH-ve në mjete pajisje dhe në efektiv. Domethënë shkuara në vatën zjarrit kërkon një kohë relativisht të gjatë dhe në këtë bën që pasohet nga zjarret në këto raste të jeni çik të konsiderueshme. Faleminderit prefekt. Do doja që të përpiqeshim ta bënim bisedën e sot me sa më ndër vepruese dhe ishte relativisht e shkurtër pjesa e prezantimeve. Arsyeja kryesore pse jemi këtu sot bashkë me kryetaren e bashkisë Durrës, kryetaren e Shijakut, cilën e falenderoj për pjesëmarrjen, prefektin dhe drejtorin e Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, është sepse ne sot kemi shpallur thirrjen për njësitë e qeverisë vendore për sa i përket projekteve të infrastrukturës parandaluese për mbrojtjen civile. Një thirrje shumë e rëndësishme për vetë faktin se kemi një përpjekje buxhetore dhe financiare të konsiderueshme nga qeveria shqiptare, në mënyrë që dhe jemi në bisedime intensive me Ministrinë e Financave, në mënyrë që vitit 2025 të gjitha bashkitë të paktën me një projekt domethënës në infrastrukturën parandaluese për efekt të mbrojtjes civile. Shpeshherë këto thirrje janë bërë në mes të vitit, kemi pasur vështirësi në planifikim, financim, zbatim. Fundi i vitit na ka gjetur në situata ku shpeshherë bashkitë ishin pamundësi për ta shfrytëzuar siç duhet fondin. Ndaj dhe bashkërisht me Ministrinë e Financave dhe me Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile kemi vendosur që t'ja ulëtsojmë procesin dhe të bëjmë thirrje tani, të marrim projektet tuaja në shqyrtim dhe të mundësojmë lëvrimin e fondeve në kohë dhe viti pasues rigjen me gjitha kushtet për të vepruar. Do doja shkurtimisht që drejtori të bënte një raport situate të sezonit që sa po kaloj, shumë shkurtimisht, sepse prefekti ishte goxha shterues. Unë do jap 2-3 element pastaj përsa i përket risive që ka këtë vit që ofron kjo paket financiare për gjitha bashkitë. Dhe pa tjetër dhe kryetarja e në cilësin edhe drejtuesës politike të qarku dhe cila ka ndjeshmërinë për të treja bashkitë, do jap edhe 2-3 vëllëzime. Drejtor të dëmë. Nderuar kryetar bashkish, nderuar prefekt, nderuar përfaqësues të institucioneve, drejtues të institucioneve. Ashtu sikur e tha edhe zoti ministër i mbrojtjes, por që më duhet ta cilësoj njëkohësisht edhe ministri i mbrojtjes civile, dhe kjo është një kënaqësi e imja personale, por dhe gjithë institucionit që unë drejtoj, duke e falendëruar në mënyrë të veçantë për kohën që gjen në dispozicion për t'ju përkushtuar misionit të mbrojtjes civile që ka të bëjë drejt për së drejti me zhvillimin e rrezikut, ngritjen e kapaciteteve për përballimin e fatkeqësive natyrore, por pse jo edhe për konsolidimin e të gjithë mekanizmit në nivel vendor, në nivel rajonal dhe në nivel kombëtar. Do të desha të mos zgjatesha shumë në këtë drejtim, por të ripërsëris edhe një herë mundësinë e jashtëzakonshme që ka dhënë qeveria shqiptare në këtë kohë sot,
dhe në mënyrë veçantë vlerësimit dhe vëmendja e ministrit për t'i paraprirë një kohë në investime drejt për së drejti për zvoglimin e riskut, por në mënyrë të veçantë për eliminimin e pasojave apo dhe për rehabilitimin e fatkeqësive. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile dhe stafi i saj është në gatishmëri të plotë për të administruar që të gjithë dokumentacionin që do të adresohet nga të gjitha bashkitë mbi bazën e problematikave, po insistojmë që të jemi më të përgatitur në të gjitha ato aspekte që sjellin një risk të shtuar. Faleminderit. Faleminderit drejtor, unë doja të kësoja dy elemente që për mua janë shumë të rëndësishëm në këtë tryezë, në gjithë të cikl bashkëbisedimesh që po bëjmë me gjitha qarqet. Si që tha dhe drejtori i agjencisë, rëndesa për sa i përket përgjegjësive dhe reagimit parë bie ke pushtetit vendor. Dhe është natyrshme sepse resurset e pushtetit vendor duhet të jenë ato më të zhdërvjellësuar në pak për pasur reagimin e shpejtë në raste fatkeqësish, dhe ne duhet patjetër që ti fuqizojmë këto kapacitete dhe të qëndrojmë pranë pushtetit vendor. Shpeshherë marr kërkesa nga bashkitë për Urabeli. Kemi vendosur të bëjmë pjesë të kësaj thirrje në mënyrë që të koordinojmë nevojat në rang vendi dhe edhe ne resurset të planifikojmë siç duhet. Dhe risia këtë vit, ndryshe nga dy vitet pararendse, jemi shumë koshient që bashkitë kanë shtrirje të madhe territoriale, kanë nevoja të mbulojnë me mjetet e tyre zonat urbane, zonat rurale në fazë urbanizimi, dhe për ato mjetet zakonisht bashkitë janë të pajisur, që është e vërtetë. Por kur vjen puna ke zonat e thella, zonat malore, zonat pyjore, mbaj mend situata në Ishëm, vite me radhë me akses të vështirë, ku detyroheshim me mjetet autoritetit portual të cilat kanë një peshë caktuar, një madhësi caktuar dhe akses të vështirë. Pra pikërisht për këto zona të cilat kanë një vështirësi trajtimi, po duhet një ndërhyrje sezonale, të mund të ndihmojmë bashkitë që të investojnë. Do keni një paketë financiare të dedikuar në mënyrë që ju të investoni në mjete, shpeshherë që nuk janë të kushtueshme, por që ju mundsojnë qoftë të ndërhyni, qoftë të shuani zjarre lokale në zonat vështira, qoftë edhe për të hapur shtigje, pra janë edhe elementë të tjerë mekanikë që do konsiderohen pa tjetër dhe duhen në shtetë. Shfrytëzojnë këtë mundësi, e bëjë thirje të treja bashkive të qarkut, të shfrytëzojnë maksimalisht, dhe do doja gjithashtu që të dini që stafet teknike të AKMC-s, shok të drejtusit teknik dhe drejtusit urbanistikave të tre bashkive, do ishte mirë që mbas këti sesioni prezentus të qëndroni pak më gjatë me njëri tjetrin në mënyrë që të shkëmbeni gjithë ato element që kanë bënë me kriteret e aplikimeve. Keni një muaj afat, pra kemi shtyrë dhe pjesën afat, në mënyrë që të lëmë kohë ekipeve teknike të procedojnë si që duhet, dhe në përmbyllet afatit në të sigurojmë që vlerësimi projekteve të përputhet gjithashtu me planifikimin buxhetor, të kësa do jemi në komisione dhe në kuvend për të miratuar buxhetet përkatëse. Kryetare? Qytetet tona gjithmonë më tepër ballafaqohen me sfida të emergjencave civile, siç e përmendi dhe drejtori. Durrësi në 4 vitet e fundit ka parë tërmetin, më tej pandeminë, më tej përmbytjet e 2021-shit që qenë në bashkin Shijak edhe në bashkin Durrës, dhe zjarret gjatë periudhës së verës, të cilat janë pothuajse të përvitshme në po në të njëjtën territor, zonë të territorit dhe po në të njëjtën periudhë kohore. Kjo kërkon një impenjim shumë të madh nga institucionet e qeverisë vendore. Vjen mirë që hapet sërish një thirrje pasi tashmë për disa vitesh ne kemi pasur mundësi të aplikojmë me projekte të ndryshme për emergjenca civile dhe Durrësi ka patur mundësi që të marrë financim nga ministria. Vitet e fundit kemi marrë masa që të bëjmë buxhetim për blerjen e mjeteve zjarfikse dhe më vjen mirë që këtë vit ështëuar dhe ky komponent, pas në thirrjet e shkuara, blerja e mjeteve nuk ka qenë një mundësi. Ne na takon patjetër që të rrisim dhe ndërgjegjësimin e qytetarëve për mbrojtjen e këtyre hapësirave, por dhe të hetohet sepse ndodhen pikërisht në të njëjtin vend dhe në të njëjtën periudhë eksakte të vitit. Dhe shpresojmë që edhe me këtë mundësi që na jepet, bëjmë të mundur
të aplikojmë, do të vlerësojmë nevojat që kemi, qoftë për digat është një komponent shumë i rëndësishëm, sepse lidhet me territorin dhe lidhet edhe me sektorin e bujqësisë, por edhe me zjarfikset, që është edhe kjo një funksion dhe një shërbim që ne japim në gjithë territorin e bashkisë së Durrësit, që ka nevoj për përmirësim dhe ka patjetër vend për të bërë më mirë këtë punë dhe për të rritur kapacitetet e këtyre burimeve njerëzore që punojnë në këtë sektor. Nuk do të zgjatem shumë, se do doja që, sepse një pjesë e mirë edhe kolegëve kanë edhe detyrime të tjera dhe jemi në mes të një dite intensive, do doja që në fazën në sesionin e dytë të qëndronin këtu në sallë stafe teknike, qoftë të urbanistikës, qoftë ata të MZSH-ve të tre bashkive, dhe stafja KMC-s në mënyrë që të bënin ato shkëmbimet e tyre teknike për sa i përket afatet e aplikimit, formularët që duhet të kenë kujdes për dorëzimin e projekteve, të marrin dorëzim projekte që disa prej bashkive i kanë gati dhe i falenderojnë. Dua të sqaroj vetëm një element. Ne gjatë gjithë muajit deri nga data, pra nga 25 tetor deri nga data 25 nëntor, dua ta konsideroni në tërsi si një periudhë që ne i dedikohemi emergjencave civile. Kjo për dy arsye, jo për efekt të përgatitjes së projekteve të parandalimit, por edhe për efekt të stërvitjeve, që ne duam të shtrim në tërsinë e vendit. Stërvitjet që pa dyshim, siç e përmend edhe Ani, ka dhe komponentin e vullnetar. Sa herë ne shkojmë në teren dhe juve jeni të parët që konstatoni këtë gjë, shpeshherë ne mbështetemi ke vetë popullsia, ke vetë njerëzit, ke vetë banorët i një zone, një fshati, apo një lagje. Dhe është domosdoshme absolutisht që ne përmes stërvitjes një game më të gjerë njerëzish, profesionistë të rinj, njerëz që janë pranë zonave me risk, që banojnë ato zona me risk, dhe patjetër kanë të drejtën e tyre që të marrin shërbimin dhe të sigurinë maksimale të banimit të tyre qoftë në një zonë me risk, duhet që të mundësojmë që këta njerëz të përfshihen në rrjetin e vullnetarëve të stërvitur, të trajnuar, në mënyrë që reagimi shpejt dhe të jetë çelësi i parandalimit në të ardhmen. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, dedikimin, shpresoj dhe kemi, besoj, plot projekte që do na vinë nga bashkitë tuaja, dhe ju siguroj edhe për dedikimin e stafit të ministrisë dhe të AKMC-s në mënyrë që të kemi një seri projektesh, do thoja unë, për të treja bashkitë, për vitin që na pret, dhe mos ta lëmë këtë momentumin tani të na rrëshkasë, po ta mbajmë presionin pozitiv mbi të gjitha stafet që t'i prodhojnë këto projekte dhe t'i finalizojmë me financimet e duhura. Shumë faleminderit gjithëve.